Në mes të maleve dhe kodrave të veriut të Shqipërisë, gjendet një vend i mahnitshëm që po pret të zbulohet. Ky vend është Dibra, një perle e natyrës që ndryshon pamjen e saj në për katër stinët e vitit. Eja të shkojmë në një ekspedit të mrekulueshme në për Dibrën e Bukur, ku pejsajet janë si një përall që ndodhin në çdo stinë. Vjeshta, ngjyrat magjike të mërzit. Në fillim të tetorit, Dibra transformohet në një malësi të ngjyrave të mrekulueshme. Përfshirë pikun më të lartë të malësisë së madhe, mali i Gramës, vjeshta sjell një lavdimëri të ngjyrave të kuqe, të verdhë dhe të portokallit në pyjet. Gjelbërimi i fundit i pemëve të gëzuara lë një pasqyrë të jashtëzakonshme në lumin drim, ku hjeshja e maleve dhe qetësia e ujit ndërthuren në një pamje magjike. Dimri, mbrothësi në mal. Kur dimri vjen në Dibër, natyra shpërthen në një bukuri të bardhë. Malësorët e kësaj treve ju përgjigjen me thërmjet e tyre të ngrohtësisë dhe mikpritjes. Parku kombëtar i Lurës shndërrohet në një parajsë dimërore me pyje të borës e pullumbash të bardha. Stacioni i skijimit të Lurës është destinacioni ideal për adhuruesit e sporteve dimërore që duan të shijojnë dëborën dhe bukuritë e dimrit. Pranvera, rinovimi i natyrës. Me ngritjen e temperaturës, Dibra hyn në periudhën e rinovimit të natyrës. Lumi i drin bëhet më i bukur se kur, me ujë të freskët që rrjedh në përpyjet e gjelbër. Kopshti botanik i peshkëpisë shndërrohet në një qendër të florës dhe faunës, ku gjethet e pemëve dhe lulet e liriopeve janë një show i ngjyrave dhe aromave. Verë, zjarri i Dibrës. Kur vera mbërin në Dibër, natyra shfaq pamje të nxehta dhe pasqyrat të detit të kaltëruar të liçenit të zërçës tërheq vizitorët. Pyjet e bukura të bjeshkës së Dibrës janë të mbuluara me lule të egra dhe shijojnë ngjyrat e bukura të verës. Mund të eksploroni edhe qytetin e Peshkopis me arkitekturën e tij të shekullit të kaluar dhe vendet e reja të mrekullueshme për të shijuar ushqim tradicional shqiptar. Një vizitë në Dibër është një udhëtim në botën e përallave. Peisazhet dhe bukuritë natyrore të kësaj zone të Shqipërisë janë të mrekullueshme në çdo stinë të vitit dhe ju ftojmë të ndjekni rrugën drejt kësaj perle të verbër të natyrës, ku do të gjeni aventura, qetësi dhe magji në çdo hap të ekspeditës suaj.